Ekonomia britanike unga dalësua për të dytin muaj radhazi. Prodhimi pësoj një goditje në prill duke ullur me 1.4%, rënja më madhe që nga filimi viti 2017, si pas një sondajit të Bloomberg. Shumë fabrikat e makinave kanë ndalur punën, duke ndikuar drejt për drejt në performancën e ekonomisë të vendit. Shifra të regojnë se gjatë muajit prill u prodhuan 25% më pak automjete se krasuar me të njëtën periut të vitit 2018. Si pas ekonomisteve, ekonomia britanike pritët të nga dalësot në tre mujorin e dytë në 0.2% nga 0.5% që ishte krasuar me të njëtën periut të një viti më parë. Pushdo që do të marë përsi për të drejtoj vendin pas dërheqje së Tereza May, do të duhet të menagjoj një ekonomi në impresion për shkak të pasigurisë të kryuar nga marveshja Brexit.